I norë që kanë thonë pja ndreshëm bander tha internetin. Veli Efraimi, djali jam, jo tha, s'ka tha këtu internet. Këtu tha s'rrim s'ka. Jo tha, ka blash për internet. E u shku djali, a se ka di djali, ja kanë gjitë koblës të internetit, shkrom, që aty i kalmet edhe ki vjetë e flokve, sa da sajdi të zesh si futa.